Kryeministri Kristian Mickoski paralemroi uljen e çmimit të karburanteve për 2.5 denar. Sindikalistët nesër do të protestojnë sërish, kërkojnë që paga minimale të jetë 600 euro. Pavarësisht kundërshtimeve të gjëra, Ministri i Arsimit deklaroi se ndryshimet e ligjit të arsimit të lartë do të miratohen shumë shpejt. Dyshohet se përfitoi 4 milion denar me fatura fiktive, patipër ish drejtorin e higjienës komunale Sabahudin Rustemi. Të nderuar shikues, përshëndetje. Kompanitë furnizuese të naftës pritet që të dakordojnë për uljen e çmimit të derivateve të naftës për 2.5 denar. Në para kjo i bie se 1 litër dizel do të kushtojë 1.35 euro. Kryeministri Mickoski u shpreh se bashkë me Ministrinë e Energjetikës dhe kompaninë Okta kanë punuar në modelin që ju mundson kompanive të marrin derivate më të lira. Mickoski njoftoi se të hënën që kaloi është shënuar piku historik më i madh i harxhimit të karburantit. Çmimet e derivateve të naftës ulen për 2.5 denar që sot. Kryeministri Kristian Mickoski u shpreh se bashkë me Ministrinë e Energjetikës dhe kompaninë Okta kanë punuar në modelin që ju mundson kompanive të marrin derivate më të lira. Sipas planit, Okta nga sot do duhet të bëjë lirim prej 45 deri 50% kompanive që do të bashkëpunojnë me të, që do të thotë ulje për 2 denar për litër. Më pas, kam biseduar me një pjesë të madhe të pronarëve të pompave të karburantit, të cilët më thanë se këtë do t'ua përcjellin edhe qytetarëve, kështu që për shkak se KRRE e ka caktuar çmimin më të lartë, pres që pas të publikohet kjo, gjatë ditës të ulen çmimet e derivateve të naftës për 2.5 denar, në para, kjo i bie se 1 litër dizel do të kushtojë 1.35 euro. Mickoski u shpreh se edhe pse jemi vetëm disa qindra kilometra nga vendet e luftës, megjithatë vendi ynë mban çmimet më të lira të derivateve. Në shtetet fqinje, potencoi ai, në Serbi nafta është mbi 1 euro e 80 cent, në Shqipëri 1,80, në Kosovë mbi 1,50 cent, kurse në Europë është mbi 2 euro. Për këtë fakt, ai tha se vende nga rajoni po vinë për të mbushur karburant në vendin tonë. Mickoski njoftoi se të hënën që kaloi është shënuar piku historik më i madh i harxhimit të karburantit. Numrin që ma thanë, pra bëhet fjalë për 2 milion litër për një ditë. Kjo do të thotë se jo vetëm qytetarët e vendas, por edhe nga vendet e rajonit vinë tek ne të mbushin karburant. Të hënën që lan pasi KRRE vendosi për rritje të çmimit të derivateve të naftës për 14.5 denar dhe vendimi do të hynte në fuqi në mesnatë, gjatë ditës pompat e karburantit u vërshuan nga qytetarët, duke krijuar radhë shumë të gjata dhe bllokuan trafikun. BDI ka reaguar ndaj rritjes vazhdueshme të çmimeve të produkteve bazë dhe derivateve të naftës, duke akuzuar qeverinë dhe Ministrinë e Ekonomisë për mungesë reagimi në një moment kur qytetarët po përballen me rritje të kostos jetesës. BDI kërkon rritje lineare të pagave prej 3.500 denar duke filluar me pagat e muajit mars, ngrirjen e përkohshme të çmimeve për produktet bazë ushqimore, aktivizim të rezervave shtetërore të naftës të cilat janë blerë me çmim më të ulët se 70 denar për litër për të amortizuar goditjen e tregut, vauçer prej 3.000 denarësh për punonësit që punojnë jashtë vendbanimit tyre për të kompenzuar rritjen e kostos së transportit. Sipas BDI-s, këto janë masa të realizueshme që mund të ndërmerren menjëherë nëse ekziston vullnet institucional. Qytetarët kanë nevojë për reagim të shpejtë dhe politika ekonomike që i mbrojnë në kohë krize. Heshtja institucionale nuk është përgjigje për rritjen e çmimeve, thuhet në reagimin e kësaj partie. Sindikalistët kanë paralemruar sot protest sërish për të kaluar, në fakt për të kërkuar rritjen e pagave. Për pagat tuaja duhet të dilni dhe të luftoni bashkë me ne, sepse të tjerët nuk do ta bëjnë këtë, deklaroi kryetari i lidhjes së sindikatave Slobodan Trendafilov. Ndone se qeveria ka paralemruar rritje për pagën minimale nga muaji mars për 1.600 denar, nuk ka ndikuar as pak që lidhe sindikatës të maqenisë të zbrasën nga kërkesat e tyre.
Ata janë të prerë, duke kërkuar që rroga minimale të rritet në 600 euro dhe me nga 100 euro të rriten të gjitha pagat e tjera. Ai paralajmëroi një protestë të re të madhe të punëtorëve për rritjen e pagave, duke u bërë thirrje të gjithë punëtorëve dhe qytetarëve të marrin pjesë në protestë. Kryetari i LSM-s Slobodan Trendafilov sot ka mbajtur konferencë për media, nga ku njoftoi për një protestë të madhe, e cila do të mbahet nesër, duke filluar nga ora 12:05, ndërsa pritet të marrin pjesë një numër i madh protestues nga të gjitha qytetet e vendit. Trendafilov u bëri thirrje të gjithë punëtorëve, të rinjëve dhe pensionistëve që në numër sa më të madh të vinë nesër në Shkup dhe të luftojnë për pagën minimale. Ve povikuame dhe gi podržite вашите семји. Për pagat tuaja duhet të dilni dhe të luftoni bashkë me ne, sepse të tjerët nuk do ta bëjnë këtë. Ata mendojnë se u japin pagën që ju e fitoni vetë, por ju e fitoni atë me djersën dhe mundin tuaj. Ne konsiderojmë se harmonizimi prej vetëm 1667 denarash i pagës minimale është i pamjaftueshëm me kushtet të cilat jetojmë, sepse kostot e jetesës po rriten çdo ditë. Trendafilov tha se punëtorët jetojnë si punëtorë të varfër, por me shefa të pasur, dhe për këtë arsye ai bëri thirrje që të ofrojnë mbështetje për sishta familjet e tyre, fëmijët, nipërit dhe mbesat e tyre. Marshimi për paga më të larta do të nisë nga selia e LSM-s, do të kalojë pranë kuvendit dhe odës ekonomike, ndërsa do të përfundojë para qeverisë. Për shkak të kësaj proteste në Shkup, do të mbyllen disa rrugë. MPB ka bërë thirrje që qytetarët të respektojnë urdhrat policore. Edhe pse kritikohet gjërësisht, ligji i arsimit të lartë do të miratohet shumë shpejt. Këtë ka paralajmëruar Ministri i Arsimit dhe Shkencës Vesna Janevska, duke theksuar se profesorët që kundërshtojnë ligjin duhet që të angazhohen seriozisht dhe të punojnë. Ministria e Arsimit dhe Shkencës vazhdon të injoroj kritikët e ligjit për arsim të lartë, duke thënë se i njëjti për një periudhë relativisht të shkurtër do të miratohet dhe asesi nuk do të tërhiqet. Për ministren Vesna Janevska, ata që kritikojnë këtë propozim ligj janë një grup i vogël i profesorëve, të cilët kanë frikë se nuk do t'i përmbushin kushtet e kërkuara nga ligji i ri dhe nuk do të avancohen për një periudhë të gjatë kohore. Колко што сум информирана, анализата кажува дека Nuk ndaj mendimin se tërheqjen e ligjit e kërkojnë të gjithë. Janë një grup i profesorëve që kërkojnë tërheqjen e ligjit. Supozoj se në të ardhmen nuk do të mund të përmbushin kushtet që i kërkon ligji. I kanë dy mundësi. E para është që të angazhohen seriozisht dhe të punojnë, kurse mundësia e dytë është që të mbesin në titullin e njëjtë për një periudhë më të gjatë kohore, e më pas kur do të jenë të gatshëm të avancojnë ta bëjnë atë. Me që grupi që kundërshton ligjin është shumë i vogël, nuk mendoj se duhet të bëjmë hap prapa. Janevska mes tjerash njoftoi se një numër i madh i vërejtjeve, të cilat ajo i konsideron konstruktive, janë pranuar dhe do të inkorporohen në ligj. Megjithatë, thotë se disa vërejtje janë hedhur si të paarsyeshme. Paralajmëroi takim për herë të fundit të grupit të punës për përmirësimin e ligjit. развива програми za najmlađi. Një pjesë e vërejtjeve janë të paarsyeshme, shembull tek pjesa e llogaridhënies së universiteteve ndaj shtetit ose në ingerencat e Këshillit Nacional, edhe pse aty kemi bërë disa përmirësime dhe lëshime, edhe pse minimale. Këtu ne nuk pajtohemi, edhe grupi i punës do të takohet edhe një herë dhe do të marrin vendim përfundimtar. Numër i madh i përmirësimeve janë bërë dhe shpresoj që të gjithë do të jenë të kënaqur. Megjithse Ministri i Arsimit vlerëson se grupi kundërshtues është i vogël, kundër të njëjtit zërin e kanë ngritur profesor, po edhe universitete publike e private, duke vlerësuar se i njëjti cënon autonominë e universiteteve. Për më tepër, tërheqjen e ligjit parasyve të ministres Janevska e ka kërkuar vetë rektori i Universitetit të Tetovës, po edhe dekan e profesor të shumtë nga universitete të ndryshme nga mbar vendi. Asnjëri nga 3 universitetet shqiptare nuk është konsultuar në përpilimin e ndryshimeve të ligjit për arsim të lartë. Prorektori i Universitetit Nën Tereza Benjamin Bela tha se ndryshimet janë të mirëseardhura, por duhet të bëhen në bashkëpunim me të gjithë aktorët e arsimit të lartë. Profesori i Universitetit të Tetovës Bashkim Selmani kritikoi projektligjin duke thënë se ai përmban hile dhe se universitetet nuk janë përfshirë në mënyrë të duhur. Edhe Betim Ahmeti nga Universiteti Ballkanik theksoi se universitetet nuk janë konsultuar dhe nuk kanë marrë pjesë në debatet për të ligj.
Në emisionin Debat në Shenja, mbrëmu diskutua për ndryshimet e propozuara në 3 ligje që prekin arsimin e lartë në vend. Ligjin për arsimin e lartë, ligjin për cilësi dhe ligjin për shkencë. Prorektori i Universitetit Nëna Tereza, Bunjamin Bela, tha se ndryshimet në arsimin e lartë janë të mirëseardhur me qëllim për mirësimin e cilësisë, por se këto ndryshime duhet të jenë në përputhje me të gjithë aktorët, të cilët e përbëjnë arsimin e lartë. Jemi dëshmitar të gjithë procesit që nga fillimi deri më tani, se përfaqësimi ose kërkesat, sugjerimet e profesoratit në lidhje me propozim ligjin nuk kanë qenë të përfaqësuara denjësisht, posaçërisht po flas për universitetet shtetërore shqiptare, të cilat as sa kam ndjeni në koordinim me profesorët e universiteteve tjera, nuk është se në këtë propozim ligj kanë qenë të konsultuara në mënyrë të dinjitetshme në aspektin profesional të përpilimit të këtij ligji. Ndërkaq, profesor universitar nga Universiteti i Tetovës, Bashkim Selmani, thotë se nuk mund të sillet një ligj pa praninë e universiteteve apo pa përfaqësues të tyre dhe vlerëson se ligji për arsim të lartë brenda vetes ka hile dhe se nuk mund të sillet një ligj pozitiv kur qëllimet janë negative. Se ky ligj brenda vetes përmban një lloj populli thot hile. Dhe ligji nuk mund të jetë ose nuk mund të ketë qëndrim negativ nëse ka reagime. Pra reagimet janë shumë të argumentuara. Universiteti i Tetovës bëri vlerësimet profesionale mbi projekt ligjin për arsimin e lartë, gjitha këto që kanë kaluar edhe në Senat. Ne kemi të gjitha vlerësimet tona duke filluar nga autonomia, ushtrimi i veprimtarisë, institucioneve, mënyra e qasjes, përfitime që do të sjellë ligji, por edhe ngulfaqen. Në këtë rast, ky ligj, pra ligj Vansi, e ka sinimi negativ. Nuk mund të keni sinime negative dhe të sjellni ligje pozitive. Nga ana tjetër, këshilltari i rektorit të IBUS, Betim Ameti, tha se ata si universitet jo që nuk kanë qenë të konsultuar nga ana e Ministreshës së Arsimit për ligjin për arsim të lartë, por se as që nuk janë përfshirë në debat. Ne që nga fillimi jo që nuk jemi konsultuar nga ana e Ministreshës, po as nuk kemi qenë të përfshirë në debat, zate si gjithë universitetet tjera, po ka këtu edhe një gabim në hapa nga ana e Ministreshës për shkak se debatat u hapën post festum. Pasi u publikua propozim ligji në regjistrin ose në regjistrin e akteve, atëherë filluan debatat, që në vetvete është në kundërshtim me metodologjinë e qeverisë për sjelljen e ligjeve. Tutje, a i thot se nuk ka ndonjë universitet, qoftë privat apo publik, i cili i trembet kualitetit, sepse, siç tha ai, të gjithë tentojnë që ta rrisin kualitetin, për shkak se me këtë i bëjnë mirë edhe vetvetes edhe shoqërisë. Bashkëshorti i gruas së re që kërceu nga balkoni në Karposh po akuzohet për nxitje për të kryer këtë akt të rënd. Prokurori publik propozoi zgjatjen e masës paraburgimit të përcaktuar më parë për dyshuarin për shkak të rrezikut të arratisjes dhe mundësisë që ai të vazhdojë të kryejë krime të dhunshme. Prokuroria ka ngritur padi për dhunë mizore dhe nxitje për vetvrasje për bashkëshortin e gruas së re që kërceu nga balkoni në Karposh. Ndaj tij prokurori publik propozoi zgjatjen e masës së paraburgimit të përcaktuar më parë për të dyshuarin për shkak të rrezikut të arratisjes dhe mundësisë që ai të vazhdojë të kryejë krime të dhunshme. Prokuroria sqaron se ditën kritike më 2 mars në disa lokasione në Shkup, i dyshuari e kishte dhunuar gruan e tij, duke i shkaktuar lëndime fizike. E ka goditur me shuplaka dhe grushte, nga të cilat në një moment ajo edhe humbi vetdijen, po atë ditë tregojnë mëtej, në parkingun pas gjykatës themelore penale në Shkup, i akuzuari i ka bërë kërcënime serioze me jetë të dëmtuarës. Abuzimi e çoi gruan në gjendje të rëndë psikologjike, frike, pa shpresë dhe ndjenje pa fuqie dhe pa qenë në gjendje të menaxhonte dhe kontrollonte në mënyrë të arsyeshme veprimet e saj. Ajo kreu vetvrasje duke u hedhur nga balkoni i apartamentit të saj në katin e 6 së bashku me vajzën e saj. I akuzuari shtojnë ata një periudhë të gjatë shtjellur në mënyrë mizore dhe çnjerëzore ndaj të dëmtuarës, e cila ishte në një pozicion varësie dhe në nënshtrimi faktik dhe ekzistencial ndaj tij.
I akuzuari e kishte bindur të ndjerën Ivana Jovanovska që në nëntor 2022 nëpërmjet një marrëveshjeje dhurate t'i jepte atij pjesën e saj të apartamentit në të cilën jetonin së bashku me vajzën e tyre të mritur, me marrëveshje që ajo edhe vajza të vazhdonin të jetonin në apartament. Megjithatë, pasi fitoi pronësinë, i akuzuari filloi të abuzonte psiqikisht dhe fizikisht atë dhe në vitin 2025 intensiteti i abuzimit u përshkallëzua në trajtim mizor dhe çnjerëzor të gruas së tij. Po ashtu tregojnë se akuzuari e rrihte dhe e poshtronte gjithnjë e më shumë grua në shtëpinë e tyre, në prani të vajzës së tyre të mitur, në vende publike dhe para dëshmitarëve të tjerë, duke e kërcënuar se do ta nxirrte nga shtëpia ku jetonin dhe do t'ia merrte vajzën e tyre të mitur. Policia financiare ka ngritur kallëzim penal ndaj ish drejtorit të Higjienës Komunale për shkak të dyshimit për kryerjen e veprës penale keqpërdorimi i pozitës dhe autoritetit zyrtar, falsifikimi i dokumentit dhe veprës penale, përveçsim në detyrë dhe kështu me radhë. Sipas policisë financiare, ai përfitoi 4 milion denar me fatura fiktive. Drejtoria e Policisë Financiare ngriti kallëzim penal kundër ish drejtorit të ndërmarrjes publike Higjiena Komunale Shkup Sabahudin Rustemi, ai në cilësinë e tij si ushtrues detyre drejtor, me qëllim që të shterojë të gjitha burimet financiare të parashikuara nga marrëveshja e lidhur për shërbime intelektuale me personin juridik Veda Doll Shkup gjatë vitit 2025, 2 ditë para skadimit të marrëveshjes si dhe 1 ditë para përfundimit të saj, në emër dhe për llogari të kompanisë, ai lidhi 5 marrëveshje me individ në një shumë prej 3.6 milion denar. Nga policia financiare njoftuan se 2 nga marrëveshjet e nënshkruara kanë qenë fiktive, me vlerë të lartë jo reale prej 775.000 denarve secila për shërbime intelektuale dhe një këshillash zbatim teknikash të reja për mbrojtjen e mjedisit në një vlerë totale prej 1.5 milion denar me persona që ishin të njohur të tij personal dhe për të cilët ishte në dieni se nuk kishin ekspertizë në fushën e mbrojtjes së mjedisit. Pavarësisht faktit se ishte në dieni se shërbimet nuk kryeshin, nuk do të kryeshin as nuk kishte mundësi objektive që ato të kryeshin gjatë kohëzgjatjes së marrëveshjes me agjensinë. Po ashtu Rustemi ka lidhur 3 marrëveshje me persona fizik në shumën prej 686.236 denarve, secili për shërbime kontabiliteti dhe përgatitje të llogarive vjetore në shumën totale prej 2 milion denarve, megjithse ishte në dieni se njëri nga personat nuk kishte ekspertizë në kryerjen e shërbimeve të kontabilitetit dhe nuk ishte i regjistruar si kontabilist i certifikuar. Pas ndërprerjes së marrëveshjes për shërbime intelektuale me personin juridik Veda Doel Shkup, përkatësisht pasi i pandehuri u dekurajua nga qëllimi për të përfunduar veprën penale, përveçsim në detyrë, sipas neni 354 paragrafi 2 përfshir paragrafi 1 të Kodit Penal të Republikës së Maqedonisë dhe për të paguar fondet për shkak të zbulimit në kohë të veprës penale nga Drejtoria e Policisë Financiare, i pandehuri zhvilloi procedurë të re dhe lidhi një marrëveshje të re me personin juridik Esi Solution Doel Shkup për shërbime intelektuale me qëllim që të lidh marrëveshje me një palë të tretë, përmes të njëjtit subjekt dhe të marrë me qira një automjet për mbledhjen e mbeturinave, të nënshkruaj urdhër pagesa dhe të paguaj 604.461 denar në Agjensinë e të Drejtave të Autorit. Me veprimet e lartë përmendura, siç thuhet në njoftimin e Policisë Financiare, ekziston dyshimi bazuar se i dyshuari ka vepruar në kundërshtim me ligjin për prokurim. Ai ka lidhur kontrata dhe marrëveshje fiktive pa kryer prokurim publik, me qras ka kryer veprat penale keqpërdorimi pozitës dhe autoritetit zyrtar, falsifikimi dokumentit dhe veprën penale përvetësim në detyrë. Një 18 vjeçar nga fshati Pallatici i Tetovës është arrestuar mbrëm pasi ishte lajmëruar se kishte kërcënuar se do të vendoste bomba dhe do të kryente vrasje në shkollë. Ndërkohë policia ka pasticur edhe shtëpinë e babait të tij, ku janë gjetur disa sende të djalit MR, ku për të cilat ekziston dyshimi se rrjedhin nga vepra penale. Policia e Tetovës ditën e djeshme ka arrestuar një djalë M.R. 18 vjeçar nga fshati Pallatici i Tetovës. Sipas tyre, disa profesor nga shkolla e mesme e mjekësisë Nikola Shtejn në Tetovë kanë raportuar se kishin marrë informacione për një nxënës që kërcënohej se do të vendoste bomba dhe do të kryente vrasje në shkollë.
Menjëherë janë ndërmarrë masa dhe aktivitetet e nevojshme nga zyrtarët policor të SPB Tetov dhe me urdhër gjykate është kryer kontroll në fshatin Pallatic të Tetovës në shtëpinë dhe objektet ndihmëse të personit RR. Siç njoftuan policia e Tetovës, gjatë kontrollit janë gjetur disa sende të djalit të tij, M.R, ku për të cilat ekziston dyshimi se rrjedhin nga vepra penale. M.R është privuar nga liria dhe pas dokumentimit të plotë të rastit, do të pasojë kallëzim përkatës, theksuan nga SPB Tetov. Kujtojmë se në shkurt të këtij viti, disa herë në disa shkolla fillore dhe të mesme në Tetov u dërguan njoftime për vendosje të mjeteve shpërthyese, për shkak të cilave pati edhe ndërprerje të mësimit, ku po ashtu policia e Tetovës arrestoi personin me inicialet M.R nga fshati Pallatinc, por që nuk ka informacione zyrtare nga ana e policisë nëse bëhet fjalë për të njëjtin person që ka kërcënuar me vendosje bombash dhe me vrasje. Vazhdojmë mëtej me lajmet. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se s'ka nevojë të shkohet në zgjedhjet të reja, duke shtuar se është e domosdoshme që të arrijë një marrëveshje me partitë opozitare për zgjedhjen e presidentit të ri. Kurti ndër tjera tha se është e nevojshme që të jetë sa më para gjykimi i gjykatës kushtetuese. S'ka nevojë për zgjedhje të reja të përsëritura, ka nevojë që sa më parë ta kemi gjykimin e kushtetueses që kuvendi të fillojë të punojë, deklaroi kryeministri Kurti sot nga ambientet e QK-UK-s. Javën e ardhshme kushtetuesja pritet të fillojë shqyrtimin e dekretit presidentes Vjosa Osmani për shpërndarjen e kuvendit. Viti 2026 është viti i ri, nuk është as e drejtë, as e dobishme që të kemi zgjedhje të përsëritura. Prandaj është e domosdoshme që të kemi marrëveshje me partitë opozitare për zgjedhjen e presidentit dhe qytetarët e Republikës presin prej neve stabilitet institucional e jo zgjedhje të përsëritura. Pra nuk ka nevojë për zgjedhje të reja të përsëritura, ka nevojë që sa më parë ta kemi gjykimin e gjykatës kushtetuese dhe të fillojë kuvendi të punojë. Serbia bleu raketa balistike supersonike nga Kina me rrezë veprimi deri në 400 km, konfirmoi presidenti serb Aleksandar Vučić, ndërsa Kroacia e fqinje kërkoi reagim nga Aleanca e NATO-s. Me këto blerje, Serbia u bë vendi i parë pas Pakistanit që siguroi nga Kina raketa CM-400 me fuqi të madhe shkatruese. Vučić tha se Serbia nuk e ka ndërmend sulmojë askënd, por pohoi se ushtria ka tashmë një numër të konsiderueshëm raketash dhe do të ketë edhe më shumë. Megjithatë, ai nuk tregoi se sa është numri saktë i tyre, kur janë blerë dhe sa kanë kushtuar. Vučić ka deklaruar se Serbia po e ndjek nga afër bashkëpunimin mes Kroacisë, Shqipërisë dhe Kosovës, duke pretenduar se këto vende po presin një moment favorshëm për të sulmuar, duke referuar bashkëpunimit Zagreb-Tiranë-Prishtinë. Vučić në një intervistë për radio televizionin e Serbisë tha se Serbia po përgatitet për sulmin e tyre. Presidenti serb gjithashtu tha se Serbia ka marrëdhënie korrekte me NATO-n, por mbetet e përkushtuar ndaj politikës së neutralitetit ushtarak. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar se Shqipëria do të shpallë Iranin shtet sponsor të terrorizmit dhe Gardën Revolucionare të Iranit dhe Hezbollahun, organizata terroriste. Në një konferencë për media nga selia e kryeministrisë së Shqipërisë, Rama foli për disa çështje përfshirë dhe zhvillimet e fundit në lindjen e mesme dhe masat e Shqipërisë. Rama theksoi se Parlamenti i Shqipërisë do të ftohet që të votojë një rezolutë për ta shpallur Iranin shtet sponsor të terrorizmit. Në javën që vjen, Parlamenti i Shqipërisë do të ftohet të votojë një rezolutë për ta shpallur Republikën e Khomeneiste të Iranit. Unë me gojë nuk e them dot islamike, sepse Republikë nuk ka asnjë lidhje me Islamin, sipas asaj që unë di dhe sipas asaj që unë çmoj tek Islami. Shtet sponsor të terrorizmit dhe bashkë me këtë do shpallet organizatë terroriste Garda Republikane e Iranit dhe Hezbollahu, u shpreh Rama. Një raketë balistike lëshuar nga Irani dhe që deportoi në hapësirën ajrore të Turqisë u neutralizua nga sistemi mbrojtjes ajrore dhe raketore të NATO-s të vendosur në mes dhe lindor. Lajmin e bëri ditur Ministria e Mbrojtjes e Ankaras në një njoftim zyrtar.
Gjitha masat e nevojshme po ndërmerren me vendosmëri dhe pa hezitim kundër çdo kërcënimi të drejtuar nga ndaj territorit dhe hapësirës ajrore të vendit tonë. Po zhvillohen konsultime me vendin përkatës për të sqaruar gjitha aspektet e incidentit, thuhet në një deklaratë zyrtare të ministrisë. Po mbyllim këtu këtë edicion klameve të nderuar shikues për të takuar sërish në orat 18:55. Mirëmbëjtje deri atëherë.